ishte dhjetor i vitit 1966. Selvi Xheciu, ndër gazetarët e parë të medias shqiptare, do të përballej sërish me hakmarrjen e regjimit komunist. E burgosur nga fashizmi, e më pas e hedhur në ilegalitet deri në fund të luftës, ishte dënuar sërish pas çlirimit nga regjimi komunist me valin e parë të përsekutimit të intelektualëve, që në janar të vitit 1947. Së bashku me të shoqin Xhemal Broja, ishin shpallur armiqtë të partisë e të regjimit komunist, edhe pse ishin ndër komunistët e parë që përqafuan atë ideologji në Shqipëri. Ata do të ishin gjithashtu dhe ndër të parët që do të kuptonin se si funksiononin ingranazhet e këtij regjimi. Dënimi i tyre nuk do të merrte fund me internimin e parë në kuçë të labërisë, me dhimbje të rënqetëse që do të përritonin me vajzën e vogël 2 vjeç e gjysmë nga një kasolle në tjetrën në të ftohtë ahureve plot minj. Një dënim i dytë do të jepte çiftit Broja goditjen e radhës në një mosh tashmë të vështirë për ta përballuar ndëshkimin. Një mbledhje partie në Lagji do të jepte fund të ditëve të qeta në Duke për Selfixhe e Xhemal Brojën. Ishte 14 dhjetor 1966. Çifti ishte afër të 50-tave. Kishin refuzuar të shkonin atë mbledhje, por të nesërmen, që pak dhirë, do të merrnin mandatën e radhës. Dhjetor ishim në prag vitit ri, po bënim planet ku do festonim vitin e ri. Bie dera natën. Kush është? Mbaj mend si tani, thënë atë të merë që provuam. Hape, hape, jeni të internuar. Ku e dim ne, pse e dim ne? Ngarkoni plaçat, keni ku ta lini vajzën. Motra ime kishte mbaruar shkollën edhe ishte në Shkodër. Ishte martuar në Shkodër, se kishte të shoqin shkodran dhe e mbruan në Shkodër. Isha vetëm unë në shtëpi, qofse keni ku ta lini, sepse nuk përfshihet në masën e internimit vajza, unë isha vetëm 15 vjeç. Do merrni vetëm gjërat e domosdoshme. U ngarkuan plaçkat në kamion edhe ikën. 3 ditë s'dinim ku ishim, pastaj na vjen një telegram. Ishin internuar në gradisht të Lushnjës, në këtë zonë ku ishin të gjithë, ishin këto kokat e reakcionit i quanin, të këtyre që kishin qënë, jo të balit, jo fëmita Asan Dostit, Kolbib Mirakës, Abas Kupit, e plot të tjerë. Masa ishte 5 vjetë. Njësoj, në me thënë, morën kazmën në dorë, moshën 50 vjeç, atëherë ishin 50 vjeç, edhe punuan. Në kujtimet e saj, Selfixheja shkruan ndër të tjera për internimin e dytë. Sektori caktuar për ne që një sektor i ri i ngritur në moçalishtën më të thellë të rrethit. Në të kaluarën, ajo copë kënete e veshur me kallamishte, shushunja, gjarbrinje, mushkonja pa fund, quhej shëna premte. Aktualisht emërtoi thjesht sektor, ndërsa të internuarit që e popullonin ndërmjet tyre e kishin pagëzuar kryeqyteti reaksionit. Pasi aty, shumica përbëhej prej familjarësh të ish funksionarëve të lartë, të ekzekutuar ose në arrati, prej fisë baraktarësh që kishin me dhjetra e dhjetra të mbetur në luftime, të pushkatuarish me gjyqe pa gjyqë, të arratisurish në periudhën e fundit të luftës ose pas luftës e tjerë. Disa prej tyre që qenë vendosur aty ndër të parët, kur bënin krahasim gjendjen e sot me matët të fillimit, kur zhyteshin deri në fyt në luc, për të tharat kënet me një lloj ironie na drejtoheshin. Ju tani keni ardhur si për tep dil hava, s'keni përse ankoheni, ironie hidhur. Prej operativit të zonës morëm udhëzimet për katësa. Të paraqiteshim në apel 3 herë në ditë. Përgjigjeshim penalisht po të kalonim fufin të caktuar. Për të shkuar në Lushnjë për çfarëdo nevoje, duhet të pajisëshim me leje prej degës së brendshme të rrethit. Ndërsa për çdo arsye e qoftë për të shkuar jashtë rrethit, leja të akordohej nga Ministria e Punëve të Brendshme. Gdhiu një ditë si gjithë të tjerat, pas asaj dite ne do të hidhnim hapat e parë drejt të panjohurës. Dhe ja, përshëndetja e mëngjesit me apelin. Të rraditur njëri pas tjetrit, ato hije njerëzore që reflektonin muzgun qysh në rrezet e para targimit prisnin të bëjë apeli. Apeli, murmërimi si baktit në stall për të dëshmuar prezencën me dy rrokje të thjeshta. Këtu, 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 u shpërndaje hona makabër si mohim i dinjitetit njerëzor. Këtu, tingëlloi mekanikisht edhe zëri ynë, dhe ajo formë e përzishme e vdekjes së gjalli u shkri në të përgjithshme në mirë. Puna në sektor ishte shumë e rëndë dhe norma të vështira për të plotësuar. Selfixheja tregon në kujtimet e saj
episode të shumta të punës sklavruese që bënin në kushtet e mohimit ekstrem të lirisë. Në çdo hedhje shati, kazma e lopate, tokë me rrjedhën e djersës, ndjeja edhe përzhitjen e lotëve. Shoqja që më ndodhej pranë, Nuria, e rrahur situatash të tilla më kthehej. Mos e lër veten të tomposht hidhërimi. Mendo se kam keq e më keq. Hidh syt për qark. Mësoju me rrethana dhe do të bindesh për këtë që të them. Mendoj një çast sikur masa juaj të përfshinte edhe vajzat. Ti shikoje këtu në ngricën në piskun e vapës me kazmë lopat në dorë, të privuar alirie nga çdo kënaqësi e jetës. A do të kishte krahasi me keqja jote tanishme? Teksonte e vuajtura, kurajozja, Nurie Koculi. O, mjaft, lutem, mjaft se vetëm duke menduar këtë supozim, më ngjan sikur do të çmendem. Selfixheja shkruan në kujtimet e saj rreth këtij internimi në gradish të Lushnjës, edhe disa episode ku ajo e sëmur dhe e detyruar të punonte në fush ishte përballur disa herë me vdekjen. Një herë në prashitje të Misrit që kalonte lartësinë e shtatit tim, e futur midis rreshtave ku pengohej tërësisht frymarrja, një kriz takikardie më përplasi pandjenja. Xhamali e të tjerë në atë lartësi e dëndësi Misri s'kishin si të më shihnin e të më dëgjonin. Erdha në vete vetiu dhe këmbadoras, duke gulçuar, arrita të dalë në krye të rreshtave, ku rash përsëri pandjenja. Xhamali që prej tronditjes ishte zbehur më tepër se unë, me medikamentet që mbani me vete më dhan ndihmën e parë. I gjori Xhamal, po vuante më shumë për mua se për vete. Një herë tjetër e ngarkuar me një thes pambuku me përmas të madhe, që më pengonte jo vetëm të ecja, por edhe frymarrjen, duke u zvarritur përgjatë një kanali të thellë, humba ekuilibrin. Rash e si she mundur të ngrihesha pa ndihmën e dikujt. I shqetësuar për mungesës time, Xhamali si i çmendur vërsul kanal më kanal për të më gjetur. Kur më pa gjysmë të alivanosur, nga tronditja i plasit të vjellje është zakonshëm. Shok vuajtësh na ardhë në ndihmë. Ka në vlerë të veçantë shënime që Selvigje Ciu ka mbajtur nga jeta në internim. Me një frymë tragjike thellësisht të prekse, ajo përshkruan edhe jetën e të internuarve që kishin lindur, rritur e plakur, kampeve, gjithë jetën të dënuar për faje që nuk i kishin kryer kur, dhe luftën e klasave që nxisnin sidomos operativët e degëve të brendshme. Ndonjërin prej të internuarve bi të cilësuar armiqtë të popullit, të ekzekutuar ose të arratisur, pra të liksi shpirti që e karakterizonte, operativi Abedin i thëriste jo me emrat e tyre, po me emrat e babalarve. Ndërmjet tyre kishte asisht që nuk kishin njohur fare etrit. E megjithatë, ata të gjorë që sa e kishin parë dritën e diellit, e kishin hedhur hapat e parë në jetë, e njihnin veten të ndëshkuar. Duke përjetuar 5 vjeçar përsëritës ndëshkimi, u mungon te koncepti i lirisë, e i të drejtave të njerëzit. Ëndra e tyre e paarritshme kufizoi vetëm të shihnin një herë Tiranën, të njihnin vetlindjen, të çliroheshin së paku nga apeli, që u qëndronte si hallk. Kishin lakmi të dëbuarit që së paku nuk u ndalohej lushnja. Pse? Thjesht për të parë një film ose një ndeshje sporti, të sodisnin ndonjë vitrinë të çlodhnin syt nga lluca, nga zhelet e njëri tjetrit, nga kazma e lopata. Të ktheheshin në sektor në çfarëdo ore, e ju të prishej gjaku se mos i pikasnin sigurimsat ose vet operativi, te ku kishte kaluar ora e lejes, qoftë edhe 10 minuta. Ndërsa të ndëshkuarit me apel, siç patën kaluar fëmirin, po kalonin rinin, e do të kalonin edhe pliqërin, nëse rasti nuk do të rezervonte përfundimin në burg. Ndërsa jetonte në atë kënd të mirë, Selfixheja dhe i shoqi ishin në çdo ditë dëshmitar të luftës ekstreme klasore, të masave sklavruese që regjimi ushtronte mbi atë shtresë të internuarish, të cilët, me aftësitë dhe inteligjencën e tyre të përsekutuar që në djep, kishin ushqyer urreti për sistemin dhe ishin një rrezik permanent për pushtetin e Enver Hoxhës. Në kujtimet e Selfixhes, gjejmë këto përsiatje që janë në fakt filozofia se si funksiononte e regjimi komunist. Për një çast mendonim, si kur të ndodhte ndonjë përmbysje, si do të shpërthente ai vlim urrëti e grumbulluar prej vitesh, ajo masë të rinjsh ndërmjet tyre inteligjent të skajshëm të formuar si intelektual në saj të vullnetit të hekurt, mjaft prej tyre me prirje aftësi të ralla, e mbi të gjitha me karakter burroror, por që një forcë monstruoze u kishte mbyllur dyert e jetës, duke i kthyer në kafsh punë. A do të mund të fashitin frymën e akmarrjes kundër atij pushteti të udhëhequr nga një band kriminalësh, tiranësh ose uzurpatorësh, kundër masave të gjithë kategorive, por kryesisht inteligjencës, te e cila sheh rrezikun më të madh? A është vallë keqja te lloji pushtetarëve apo te vetë sistemi që në themel ka luftën klasore, fare në urrëties e të diskriminimit të përbindshëm? Përgjigjen do t'ja lëm kohës. Bën rreth në gradish të Lushnjës, mbi 5 vjet internim, tamam vitet mund të ishte 65, 66, diçka e tillë. E di pak me prafërsi, sepse në një farë momenti, kur linë, unë kam linë 1970-ën,
Dhe printemi ishin në Shkodër, mama ishin mësuse, të dy ishin mësuse, dhe kur internuan, ata nuk ishin mundësi, unë shkoja me gjyshin, isha dhe shëndetlik. Dhe mjeku i tha, ky fëmi do vdesi në qofë se nuk ka vëmëndje në gjyshes ose gjyshes, dikuj që ti ri 24 orë në kokë. Dhe e vetë me amësha, atëherë do të aqojmë me gjyshin e gjyshin. S'kishin rrugë tjetër, në që të shpëtoja. Dhe me për paradoks, pra unë kam shpëtu në internim. Në kamp internimi, ku isha një vjeç diçka e tillë, isha i smur me bronkitë, me smundje të ndryshme. Dhe gjyshja në kushtet më dramatike që mund të thonë nuk kishin as baj. Nuk tezja do t'ju a thot më të saktë ato se si ishte, po do të them siç mendohet në internim me banjat e përbashkëta, asnjë kusht higjienik asgjë. Por thjesht dashuria e gjyshit dhe gjyshes ishin që më bënd të mjetoj, pavarësisht se nuk ndeta gjatë atje. Në këtë internim të dytë, çifti broja, përtej çdo perceptimi e përjetimi në atë këndë shkues, shpesh i mundon të pyetja pse ishin përsëri të dënuar, pse nuk ju thuej arsyeja e dënimit, pse po përsëritej me një tjetër 5-vjeçar në ndëshkimi i tyre, pse ata, si gjyshër, duhet të kujdeseshin për nipin e tyre vetëm në ato rrethana ekstreme, edhe pse Sefixheja dhe bashorti saj Xhemali ishin të qartë për frymën e regjimit, duke par nipin e vogël në atë kamp, së bashku me të shoqin, vendosin të shkruajnë letra drejtuesve të regjimit. Pse jemi këtu? Nuk e dim, nuk na është thënë. Pse jemi? Kuptohet që nuk erdhen as përgjigje, as gjë. Vazhduan, mbaruan 5-vjeçarin, e po penduan, ndërkohë që ne po prisnim të vinte masa, sepse disa familje që ishin internuar njëkohësisht, sepse ky internimi i dytë, si thua, i vitit 1966, që si një fushat, dhe që, më thënë, u internuan shumë familje, shumë emra, të njohur, njerëz të luftës, intelektual, që më shumë, këto mendonin që është dhe si për të futur një farë paniku, frike, që edhe kjo kategori, pavarësisht se kanë qenë të luftës, nuk janë të imunizuar nga masat represive. Mirë, po një pjesë për tyre i lëruan. E pristim këtyre ju erdi 5-vjeçari dytë. Një dëshpërim i madh, kuptohet, sepse ato mendonin që si duket kanë vendosur të na lënë për jetë këtu. Ishin të dy dhe të smur, kishin probleme me shëndetin, si do punonin në bujqësi, të ardhur tjetër s'kishin. Bën dhe njëherë, nuk kishin dakord me njëri tjetrin. Babai këmbgulte që të shkruajmë edhe njëherë një letra. Vetëm këtë kemi në dorë që mirë, mbaruam këtë. Çfarë ka ndodhur? S'kemi qenë rregull që na përsëritet masa e dënimit ose mamaja thoshte jo. Nuk kemi përshkruar më, sepse ata nuk e dinë që ne jemi këtu. Gjyshja ishte shumë krenare. Nuk e ulte kokën për asnjëri. Nuk se thonë ti shkruajmë një letër në verit, që të na, thëmë, t'i kërkojnë falje. Pa mërësi se dini që kanë bërë gabim, po t'jesht do i kërkojnë falje, që do që tjetë i gabim që kemi bërë. Ajo nuk pranon të. Më thoje, do të vrasim, nuk është thosht, nuk kërkojnë të fjallë. Gjyshi ishte me i but. I vetëmi ka kërku falje, vetëm pse ishë falje, pse isha unë. Kam pas syte një fëmije, gjaku i vetë, dhe më thënë, edhe atëherë vendosën t'i shkryjnë letër në verit të dy, edhe kemi këtë fëmin, edhe bas 10 ditësha, një muja, diçka e tillë që isha aty, e shkryjnë letërën edhe i vjen përgjigja që do t'ju lirojmë. Do t'ju lirojmë, nuk i rehabilitun, ma, thjesht, dhe më thënë, mund të këthejeni në shpi. Këthimi në shtëpi, merite e mban mend shumë mirë. Ajo e përshkruan si një përpjekje e gjatë, sfiduese, e njëkohësisht poshtëruese, për ata dy intelektual të ndëshkuar, vetëm pse nuk donin të shkele me këmbë, dinjiteti dhe integriteti i tyre. U duk si kur ishte një rikëthim ku duke shenë ca si nuanse rehabilitimi. I ngrohi pak, i ngrohu dhe shkoj i matë në Komitetin e Partisë, ishte Fadil Paçrami atëhere, po me të kishte njoje sepse ai dramaturg vinë, kishte vënë drama në skenë, kështu Shkodran, kishin njoje, ai e priti shumë mirë, do të gjejmë një punë, se mamaja ndërkohë kishte dalë në pension. Edhe
i gjetën një punë fakt në kinostudio, po jo në nivelin intelektu, për nivelin intelektual e vund pagator. Të paguan të këta aktorët kur shkonin me filma e me kështu, po gjithatë e pranoi, tha, paktën nuk jam në kazën, i tha, fillimisht fillo këtu, pastaj do shikojmë, do të gjejmë. Mirë, po kaluan ca kohë, ky donte kishte shumë shkrime, shumë gjëra që botonte diçka ose të ai nuk e pritim më. Filloi dhe atje në kinostudio kishte një ai sekretari partis, ishte Kolaneci nga Krushqia e Enver Hoxhës, ju qep. Edhe filloi ta bezdiste shumë, megjithatë e duronte bezdin. Kishte sepse i mat në kohën që ka qenë drejtori i Teatrit Popullor, ka qenë dhe drejtori i parë i Institutit të Dramës. Se u hapi dhe zyrat i kishte, ajo klasat i kishte në Teatrin Popullor. Edhe gjithë këta janë nxënësit e tij, Robert Drenika, Ricard Ljarja, brezi i parë i aktorëve që doli nga shkolla Leka Bungo e tjerë, se i matë punonte shumë dhe për historinë. Jo vetëm të teatrit botror, po dhe historinë e teatrit shqiptar. Edhe ka shkruar, me këto tekste punonte, rrezik edhe sot mund kenë akoma këto tekste. Ka bërë një punim shumë të gjithanshëm për teatrin hulumtime, për teatrin shqiptar, historinë e teatrit shqiptar. Edhe të gjithë këta, tani kishin, e kishin pasur profesor, edhe profesor e thriqin, më dhënë, aq i vogël, aq i meskin ishte ky sekretari partisë, sa profesor, pse i thoni profesor, çfarë profesori është ai? Po profesori kemi pas neve. Deri këtu arrinte. Megjithatë ky i thoshte, mos më thrisni më kështu, derisa juve ju dëmton kjo punë, unë s'kam, nuk e kam për turp që bëj këtë punë, sa atë ju vinte rënd kur shkonin që ju firmoste ato borderot. S'kaluan shumë kohë, punoi një vit, një vit e gjysëm, ndërkohë bën një gjoja si reform të thuash, edhe bëjnë shkurtime në kinostudio, edhe i pari që shkurtohet, ishte baba im, që ishte edhe në prag pensioni, dhe i vit dilte në pension, e qënë punoj në fermën Gjergj Dimitrov. Shkon, punon një 2-3 muaj, mi po ishte në shëndetlik me i fjalë dhe e la punën. Pastaj dole në pension dhe më kujtohet gjyshi vazhdimisht shkruante dhe nuk prononcoi asnjëherë për kurse unë isha i vogël, domethënë për regjimin. Kurse gjyshja nuk pyeste fare, thoshte ai maskaraj. Dhe unë thoshte kush është ky maskaraj? Nuk e thoshte emrin, kështu derisa kur rrita më pak, pastaj thoshte edhe emrin e Enverit edhe fillon të më tregonte histori të ndryshme. Episode, si iku nga Burgu, e si e takova në verën, e si e për, thash kështu. Gjera shumë një histori që do të duhe një mision shumë i gjatë për t'i thëmë. Por ishte gjithmonë ajo frika me se ku i thonin, kush po dëgjon, komshia, futeshin brënda, ishte një atmosferë shumë e rëndë, ndërkohë që gjyshja nuk përmbaj, e fillon të gati bërtiste, kur zemroj edhe me të shoqin, do më thënë. Si, po e mbrën, nuk është se a i mbrën, të baj thjesht, të është qetëso, se do thënë, të vdesim rahat në shpiton. Babaj, pastaj nuk jetoj shumë, në 86, kaloj një smundje të rëndë dhe humbi jetën. Mamaj arrojti, do më thënë, arriti dhe ndryshimin e sistemit, deri në vitin 2003. Po të paktën ajo pa ndryshimet, kishte atë brengën që i mati i kuheret, ishte vetëm 67 vjeç, dhe nuk e arriti, megjithse ai kishte besim që do ndryshonte, sidomos mbasi vdiq Enver Hoxha, thoshte një vit më vonë vdiq, ai vdiq 85-ën, gjithmonë thoshte do ndryshoj diçka, kur vdes diktatori, thoshte pa tjetër, do vi, se kur nuk e di, po të ndryshoj diçka. Erdhim pas pak vitesh në fakt, po s'arriti.
I sëmurënd, ditët e fundit të jetës, Xhemal Broja do t'i kalonte në një reflektim të thellë për jetën e jetuar mes persekucionit e privimeve nën regjimin komunist. Selfi Xheja e përshkruan kështu lamtumirën me të shoqin. Ndërkohë sëmundje e tjera ndë përjep të shenjat e para. Natyra optimiste që karakterizonte, fillimisht nuk e latën poshtej. Dhëm shtrënguar, ulej her pas herë dhe tryeza e thoshte. Sa pun të vlefshme po i lotë pa përfunduara. U përpoq të mos i shtrohej shtratit, po kur e kuptoj se deri aty ishte kufiri jetës, sy rrëmbushur si rall herë, duke rrahur gjoksin, u shpre. Nuk më trem vdekja, veç të ndjej një kallë në shpirt, një breng që as varri s'do ma tres. Dhe kjo jo vetëm për vuajtje të zhgënjimin tim e tuajin, por për gjithë shokët e miqt, për gjithë të persekutuarit, për vendin e popullin, para të cilve, ne komunistët, që kemi vënë një gur në themelet e këtij sistemi të kopshëm, duhet të kërkojmë falje. Një ndër amanetet e tij që për një Shqipëri të lirë të bashkuar është i domosdoshëm dëshkimi ndaj kastës genocidiste dhe falja ndaj të penduarve. Fundi i regjimit komunist do të çënonte një ngjallje të shpresave në familjen e Selfi Xhebrojës. Ajo së bashku me vajzat, por dhe nipi Helidoni do të shihnin në atë finish të historisë sinjalet e një epoke të re. Por a do të ishin ndryshimet ato që pristin? Fatkesisht nuk arriti në rënjën e regjimit. Gjyshi arriti, natyrisht arriti dhe me një lumturi të madhe, do të thënë që arrita ta shohë edhe këtë ditë. Natyrisht unë isha student në atë periudhë, natyrisht u ingranova direkt me lëvizjen studentore. Në atë kohë Edi Rama ishte pedagog në universitet dhe unë isha në Institutin e Arteve, si quhej atëherë. Edhe fillun bisedat e para, lëvizja parë kundër Stalinit, hollëm firmat, ishim 400 studenta që hollëm firmat kundër Stalinit. Do të thonë një gjë pak a shumë çmenduri në atë kohë, që ishte iniciativa e Edi Ramës. Dhe ne ndihshim shumë krenarë që do të thonë po kontribuojmë të krijojmë të paktën një plasaritje të vogël. Natyrisht shikoj që mund ta plasari, sepse i kishin rënë regjimet në gjithë Europën, ishin ngelit fundit dhe u ndiheshim pak si një farë sigurie që mund t'ja dalim, që këtë plasaritje ta thellojmë edhe të krijojmë një çarje. Nga plasaritje të krijojmë një çarje. Qësësi, sigurimit shtetit nuk i di e kur, se s'donim e ditë asme, mund të haje keq, por ne i morëm guximin edhe i firmosëm, do të thënë ishim nga të para që i firmosëm. Pas e sa i filloj lëvizjet studentore, ishim pjesë e gjitha demonstratave tjerë, dhe në momentin që ishte greva e uris. Unë me herë vendosa të jem pjesë e grevës uris, edhe u registrova që isha një ndër 700 studentat që u futëm, dhe shkova t'i them familjes tani, dhe i them gjyshes të parës. Dhe mund shkurt familja nga ana mamash më thirin Doni, se jemë rëkshu, Helidon, Doni, shkurt. Dhe më thot, Doni, thot, të lutë mos e bëj. Dhe në gjyshja ishte një kokfortja më e madhe që në Republikën e Shqipërisë, nuk pranon të asë një loj kompromisit, kishte shku kundër fashizmit, nazizmit, komunizmit, pa o përkullur në asë një moment. Dhe kër i thash, unë jam regjistru, më thënë, kam vërë emrin në përgreven e orisë, tha, Doni, tha, të lutë mos e bëj. Po pse i thash mos të bëj? Se e provum ne, tha. E provum me luftu për drejtësi kundër fashizmit. E provum me luftu për drejtësi kundër nazizmit. E provum me luftu për drejtësi kundër komunizmit. Asë një gjës në doli. Asë herën e parë, asë herën e dytë, asë herën e tretë. Ti i ri, tha. Pse duhet i bësh këto gabime, ti përsërisësh gabimet tona? I thash, gjyshe, ju i bët këto tujat, du t'a bëj dhe unë timen, me shpresë që gjërat do ndryshojnë, që unë nuk do t'a bëj këte tre herë, po, inshallah, po e bëjmë një herë. Mirë, thash, shko, a ke bekimin tim. Nuk beson të zotë, po thjeshtë. Ishte ateiste e fortë, si ajo si gjyshi, por më dha bekimin, thash, shko. Edhe dolem me sukses. Do më thënë kuptimin që u rëzu diktatura. Ishte fillimi i rëzimit diktaturës. Se u rëzu monumenti, shumë më tepër sa kërkum. Të gjithë ishim shumë të entuziazmuar, bile gati-gati nuk besonim që me të vërtet erdhi dita që ne të flasim pa pasur frikë, pa...
pati zhgënjime. Pati zhgënjime sepse mendonte që ca gjëra duhet shkonin komplet ndryshe. Se unë aktivizohesha në fakt në ato fillime dhe tregoja ç'a ndodh, si ndodh në për nuk i pëlqen dhe kjo puna e militantëve, emrimet, e kishte vdekje në këtë. Po mirë, pse, kur, sepse, për shembull i thoja për njerëz që i njifte, ose kishte një mendim jo të mirë për x person, thoshte, këto njerëz këshu janë jargavitur dhe atëhere, thoshte. Prap të shti, thoshte, prap këto të shikojmë ne. Po, me gjitha të prap, thoshte, fut fundit, gjërat do rregullohen, është fillimi, gjithmonë gjithçka është ndryshim sistemi, do ndryshoj. Dhe atëherë shkruajti dhe për shumë janë këtu në libër, ja këto shokët e që kanë pas shokët e Rinis, që ishin të pushkatuar, vdekur burgjeve, ndërkohë i kishte botuar në për shtypin e atëhershëm. Merita qëndroi pranë të IMS deri në ditët e fundit të jetës. Selfie-xheja vijonte të shite me sy kritik edhe proceset e tranzicionit. Shkruante, botonte dhe vazhdimisht analizonte të tashmen dhe të shkuarën e një sistemi plot gabime e pasojat të rënda në jetën e shqiptarve. Gjithmonë kësaj, thoshte, tashti që jemi, jo vetëm që e provuam se ç'ishte ky sistem, po tani thot kujtoj gjithmonë shprejen e Musines, thot. Kur fillova që të angazhohesha me lëvizjen komuniste, se kanë qenë, po them, shumë shoqe, dhe ajo ishte socialdemokrate, nuk e afronte fare, më thënë, idenë komuniste. E thoshte, Selfie-xhe, unë gjithë mund t'i kuptoj, thoshte, po unë që të njohë ty, dhe duke ditur i thoshte se çfarë shpirti altruist ke ti, nuk e di se si ti vazhdon dhe beson në këtë ide. Boll, a thua diktatur, diktatur e proletariatit, diktatur e kuqe, diktatur e zez, diktatur e bardh, po e pati ebrin diktatur, është diktatur, diktati, thoshte. Dhe gjithmonë më vonë, thoshte, ajah, më imbunësine, sa inteligente paske qënë, e kuptove shumë herët. Gjatë gjithë regjimit komunist, edhe pse të dyja në ndëshkim, në dy shoqet e fëmirisë, Selfie-xhe Ciu dhe Mysine Kokalari patën në rastin të takoheshin vetëm një herë, pas vdekjes së nënës së Mysines. Në atë takim, pa fjalë, ato do të shprenin gjithë dhimbjen e jetës së secilës. Mysineja pati atë fat aq të zi, shkoi, do të thonë, jo vetëm që u fut në burg, po pati edhe një fund shumë të dhimbshëm. Dhe kur i vdiq nëna Mysines, dhe këto këshirë dhe miqësi familjare me Kokalarët, tha unë do shkoj, tha, në vdekjen e saj, tha, me shpresën, tha, që mund të asho Mysinen. Dhe me të vërtet, Mysines i këshin dhe në leje, edhe sot e kësaj dite, kura kujtoj se si e përshkruante, li që tha, do në thë nuk ke njifja më, e transformuar komplet, dhe vetëm u afruam, dhe vetëm, nuk folëm asin fjalë, vetëm filluam të dyja të qanim, thoshte. Edhe ajo ishte hera e parë dhe e fundit që e pa, mbas edhe gjithmonë në thoshte, bile, kur i thoshin për ato, po ha, të ja, Mysineja në erë që njerëzit që pse ti nuk të vëndhe aqë ty në dukje, thoshte, nuk mund të akrasoj kurën, thoshte, bodhë kur mendoj jetën, atë tortura që hoqin, vdekjet në familje, vlezrit e saj, thoshte, është, jo, aq sa kanë bërë për Mysinen, po ta ngrën pjedestalin më të lartë që mund tjetë, li ta ngrën, thoshte Mysinen. Selfie-xhe Ciu dhe Xhemal Broja janë ndër të paktët ish-komunist, të cilët e kuptuan shpejt tragjedinë që mbillte në vendet ku implementohej kjo ideologji. Në kujtimet e tyre, ata kanë lënë sentenca dhe analiza mjaft të sakta e domethënse. Edhe i matë, thoshte që ndoshta e kemi merituar këtë vuajtje që kaluam, thoshte, se edhe ne të dy, thoshte mamas, e vum një tull, thoshte, në këtë ngrehin që e kishte emrin komunizëm. Edhe ja pasoja, sepse se përjetuam vetëm ne këtë të keqe, po e përjetoj gjithë popullë shqiptarë, thoshte. Utopi
ishte e bukur për t'u besuar, po gjithmonë këtë thoshte, si mund t'jenë njerëzit barabartë, kur që në momentin që lindin nuk janë barabartë. Dikush lindë që nga aftësit personale deri në kushtet ku rriten, ku është thënia e Churchillit që kush nuk është komunist deri në 20 vjeç nuk ka zëmër. Kush mbetet komunist mbas 30 vjeç nuk ka tru. Kjo ishte